Autoritetet greke po bëjnë përpjekje për të strehuar mijëra emigrantë të mbetur të pastër në ishullin Lesbos pasi kampi kryesor u shkatërrua nga zjarret. Ministria e Emigracionit tha se ka dërguar anije për të strehuar përkohësisht qindra njerëz. Sot do të merren të gjitha veprimet e nevojshme për të strehuar menjëherë familjet dhe personat në nevojë, tha ministria. Masat e autoriteteve greke po zbatohen para vizitës së paralajmëruar të zëvendës presidentit të Komisionit Evropian, Margaritis Shinas, për të inspektuar kushtet në ishull. Zjarri i parë që shpërtheu të martën vonë në kampin Moria detyroi mijëra emigrantë të largoheshin ulli shtet përreth. Ministri i Emigracionit në Greqi, Notis Mitaraki, tha se emigrantët ishin fajtorë për ndezjen e zjarrit, për shkak të vendosjes së masave të karantinës, pasi 35 persona në kamp rezultuan pozitiv për koronavirus. Zyrtarët kanë shpallur një emergjencë 4 mujore në Lesbos dhe kanë dërguar trupa policie shtesë për shkak të trazirave. Vendet evropiane nga Gjermania deri tek Norvegjia së bashku me shefat e BE-s janë përgjigjur me ofertë ndihme, me thirrjeve për reforma urgjente të sistemit të azilit të bllokut evropian. Që kur u bë një prej portave kryesore të hyrjes në Evropë për emigrantët dhe azil kërkuesit në 2015, Greqia ka ndërtuar 10 qendra ndalimi në të gjithë vendin.